dhe mirënjohje njerëzve të lirë që po protestojnë për padrejtësitë që u ndodhin atyre, për jetën e vështirë që kanë, po e bëjnë vetë ata. Dhe mirënjohja u shkon atyre. Sot, si dëgjova, sepse në kohë krizash përpiqen të gjithë të marrin protagonizëm. Protesta e sotme e këtyre ditëve ka një gjë, është protestë reale, është protestë natyrale, është zemërim shoqëror nga një padrejtësi e madhe që ka zënë vend në këtë vend. Është protesta e të rinjve që nuk kanë shans, nuk gjejnë dot një punë pa njohur dikë, pa qenë pjesë në politikë. Kjo është Shqipëria e vërtetë dhe kjo është Shqipëria reale. Por arroganca është pika ku çon çdo forcë politike, çdo pushtet, çdo perandori drejt shkatërrimit. Ruajuni dhe kini kujdes nga arroganca, sepse arroganca ndodh kur ata autokratët, oligarkët, pushteti, dhe mos e thoni këtë më ne fitojmë shumë, ne fitojmë shumë. Nuk fiton asnjë. Ajo protestë mund ta çojë gjithë Shqipërinë në destabilizim. Ajo është një protestë me shumë energji dhe ka energji natyrale, ka energjinë e të rinjve, ka energjinë e njerëzve pa shpresë, ka energjinë e njerëzve që është bërë padrejtësi dhe padrejtësia ka hedhur perandori, jo partinë tuaj. Kështu që është mirë për Shqipërinë, lëreni arrogancën, reflektoni, mos recitoni, sepse Kuvendi përfaqëson shqiptarët dhe është ndërtuar dy lloje realitetesh, por realiteti i madh është në rrugë. Demokracia vjen nga rruga. Partia nënë juaj e hoqi rruga, e hoqi njerëzit, se nesër mund të mbyllen qepenat, nesër mund dalin punëtorët dhe mund dalin gjithë shqiptarët. Ku do shkoni ju? Si do e drejtoni ju Shqipërinë? Me bandën e Durrësit apo të Elbasanit? Prandaj reflektoni, sepse është sinjal i keq për Shqipërinë. Është gjë e keqe për Shqipërinë. Dhe merrni ato të marrin lidheni, se i kanë nxjerrë ca parulla, se është çmendur atje. Është bërë si clown. Merrni lidheni sinqerisht. Nuk ka kryeministër në botë që sillet ashtu. As në asnjë lloj diktature, të asnjë lloj formati. Ata protestuesit kanë bërë ca parulla brillante rreth tij, por fatkeqësisht ai është kryeministri i Shqipërisë. Dhe një i çmendur mund ta çmendë gjithë Shqipërinë. Shqipëria ka nevojë të bëhet një vend normal. Sot ka ikur në çmendinë. Faleminderit.